Grevisti Mahir Reçi ka lënë çadrën dy herë dhe është rikthyer po dy herë në të, teksa kryetaria e shoqatës së të larguarve nga administrata Nertila Qafzezi ka shtuar akuzat se bluzat e bardha nuk po japin kujdesin e nevojshëm shëndetësor. Por një argumenti të tillë i është kundërpërgjigjur mjekja kardiologin në QSUT Somida Kuka, e cila është prehur se në urgjencë është lënë një dhomë posaçme për grevistët dhe se shërbimi i ofruar ka qenë pa dallim. Ai Reçi i cili që para 2 orësh ka qenë në spital, nuk ka marr shërbimin e dur mjekësor dhe detyrohet përsëri me tension 17 të largohet edhe një herë në kushte shumë të vështira shëndetësore siç po e shikoni, të largohet për në spital. Është lënë një dhomë në dispozicion 24 orësh të grevistëve. Pacientët nuk kanë pas shenja të rënda, kanë qenë përgjithsisht të qetë, janë hospitalizuar disa orë, është bërë vlerësimi klinik laboratorik dhe është dhënë ndihmë përkatëse sipas rasteve. Ne presim që edhe personat grevist të mirëkuptojnë punën tonë dhe të mos e përbaltin atë, sepse ne bëjmë dhe ofrojmë shërbim shëndetësor pa dallime për të gjithë personelin. Nuk ka munguar në grev vizita e liderit demokrat Lulzim Basha, i cili ka fajsuar përsëri kryeministrin Rama për papërgjegjshmëri. Natyrisht përgjegjësia është Edi Ramës, i cili po bredh nga një vend tjetrin dhe po cicëron pa lidhje, por po i shmanget përgjegjësisë tij direkte. Edhe pas kaq ditësh sakrifice njerëzore për kërkesa elementare, kushtetuese, njerëzore, ligjore, këtyre bashkëqytetarëve tan, nuk ka dënjuar as të vi, as të dëgjoj. As t'ju përcjell një mesazh njerëzor, vet apo përmes drejtuesve të tjerë të qeverisë. Përmes një deklarate, grevistët i kanë bërë apel trupës diplomatike dhe ambasadorëve në vend për të mbështetur kauzën e tyre. Mbi këtë, Lulzim Basha deklaroi se Partia Demokratike së Shpejti do të ketë një komunikim me ambasadorët. Deri më tani në çadër ndodhen 13 persona dhe janë larguar 4: Mimoza Boçari, Gladiola Bardhoshi, Ludovik Berisha dhe së fundmi ish gardisti Mehmet Semurati.